Άρνη τότε τράμα. Πόρκιο Μπεσό και ο φούντο τη νούκανα τα δυναμίκ δια τα φουκή και το κεν ντικήμα από το κεν φουκή σα τράσιν το κεν σουμ σουμ γέρε που το κρυούαρ προβλέμε σχετσούσε προ τα κοιμήτρα με μπασχετάρα. Σα πρίτε και το γεν Σιπτάρ νε Σελανίκ. Κάνω νι κομμέντ, σα το τιέτ βόντι που το τγρουμπουλόεν, σα καρήγε μπαν. Takimi është zhvilluar një hotel komod me të gjitha komoditetet. Sipas informacioneve që kanë, salla marr rreth 1000 veta, pra 11 bashkëtar. Kështu që është një sallë që besoj do jetë e mbushur plot, te ska Greqia e Veriut ka një dinamik shumë të madhe, më shumë se 5000 bashkëtar, kështu që është një sallë që nuk është mendoj shqetësim për organizatorët, sidomos ta apo jo. Pra 1000 veta, 1000 veta do të jenë në këtë event, në këtë vend. Në këtë ambient ku do të zhvillohet takimi zotin Rama. Guri, në fakt, besoj që e zauruam çfarë mundeshim në lidhje me këtë takim, po doja të pyesja pak. Vizita e eurodeputetit Beleri. Ditën e djeshme ka qenë në një intervist me Erlam Hilli në Now, një intervist ku prekën disa tema. Në fakt, një prej tyre sigurisht ishte edhe pritja apo reagimi qytetar që ndodhi në daljen e tij nga kuvendi i Shqipërisë me vezë edhe me pra duke u sulmuar me vezë edhe me kos, rrimet patjetër edhe të ngjarjeve, komenti deklarata e tij në Parlamentin Evropian. A ka marrë vëmendje kjo ngjarje e Belerit në mediat greke? Sigurisht që ka marrë vëmendje dhe edhe këtu do guxohet të përmendja frazën tendencë. Pra ka një tendencë për të pasqyruar dhe për të prezantuar si të organizuar me orientim nga kryeministri Rama, që organizoi disa persona dhe u sulmuan zoti Beleri. Pra titujt e media me kritika kanë qenë që sulmohet Beleri në Tiranë. Dhe kjo problem vjen për vetë faktin sepse konstatojmë shumë kohët e fundit në Greqi që fatkeqësisht edhe këtu lajmi nuk është i filtruar, nuk është i egzauruar, nuk është i marrë në formë profesionale, por është thjesht një format copy-paste dhe kjo shpeshherë lën shumë hapësirë dhe pikpyetje në përgjithësinë e lajmit. Pra i kanë dhënë hapësirë. I kanë dhënë hapësirë dhe mënyra dhe teksti i përbëndshëm akuzojnë drejt për drejt zotin Rama, pra si një format i stisur prej tij për të sulmuar zotin Beleri. Por unë do të theksoja dhe të përmendja shprehimisht atë që vetë zoti Beleri tha në një deklaratë media që në vendin tona, pra duke referuar Greqisë dhe vendet nga kishin origjinën eurodeputetët që ishin grupi që vizituan Tiranën, protestat janë shumë herë më të dhushme se ato që zhvillohen në Tiranë. Pra me një përgjigje ai ka fotografuar incidentin që ndodhi dhe dha përgjigje edhe për mediat e vendit të tij, pra të Greqisë, po edhe të mediat shqiptare që shumë herë fokusojnë dhe përcjellin lajmin copy paste pa e filtruar dhe pa e marr atë dhe pa e parë nga ana profesionale. Falenderoj shumë Guri që ishe në bisedë, që bëm gjithë sqarimin për treguar më shumë nga takimin në Selanik dhe një herë kur pritet që të mbahet takimin, çfarë data? Është datën 3 nëntor në orën 11 në Palas në Selanik, ku duket një interes shumë i madh. Uroj që gjithë shka të shkojë mirë, atë që do të theksoja, që do të thoja është që për këtë gjëra duhet që zoti Rama, qeveria Rama, funksionarët shqiptar të ulen poshtë dhe të shikojnë problematikat e bashkëtarëve, jo të refugjatët. Por të merë realisht probleme dhe të shkuput nga politika. Besoj kjo do ishte mesazhi më i mirë dhe më përshtatshëm për këtë takim. Faleminderit shumë Guri.